Jemi rikthyer miq të dashur, vazhdojmë të jemi në të transmetim të drejtë për drejtë dhe tani do të gatuajmë, do të kërcejmë, do të këndojmë, se me ne është Amar Darka Xhiu në studio. Mirë se erdhe dashur. Mirë se erdhe Amarda. Rëndësika që do të kërcejmë se sa gatuajmë pastaj punë madhe, se sigurisht jemi pjetër për këtë. Megjithatë mirë se erdhe një herë në studio. Faleminderit, mirë se u gjeta. Sa po rikthyer nga Amerika? Po, kam 2 ditë që jam kthyer nga Amerika. Dhe faleminderit shumë që erdhe tek ne direkt. From America. Si ka shkuar rruga? Rruga është pak e lodhshme. Je kthyer për koncerte, je kthyer për familjen? Faktikisht jam kthyer për disa projekte. Ku do të dal më për xhirimet e vitit të ri. Sa mirë, po, se fillon puna tani për artistët, jo vetëm për këngëtarët, për ata që bëjnë humor, për aktorët. Është mirë që të promovojmë diçka para vitit të ri. Shumë mirë. So, kështu që për punë, kryesisht. Por edhe për takuar pak prindrit, apo se jetojnë në Shqipëri? Prindrit ishin para një muaji. A i kishën në Amerikë? I ka marrë me vete. Shumë mirë. Kështu që unë erdha vetëm për punë të rallë, do vi vetëm një javë dhe do iki. Dhe do iki kështu, një fluturim të shpejt. Një fluturim të shpejt, kështu jam si furi. Do një këngë të re, do të dëgjosh se kohë që do të qëndrosh në Shqipëri? Po, patjetër. Do të dëgjosh edhe një klip, me siguri. Thjesht është diçka për vit të ri, domethënë që bëjnë këngëtarët mbi dhe këngëtarët. Nga këto festat e mëdha. Festat e mëdha, edhe hidhen në CD. Sa kemi ndryshuar që nga 2005, në 2005 në ke qenë top fest? Ua, më surprizohet të ashtë. Bëj, për unë dyqoj mjesë për mjesë të me lëshërë. Ska si qëmë të Tiranës, edhe se jam Tiranë. Nga e të Flore. Unë jam nga qyteti, ishë qyteti Stalin nga Kuçova, se nuk e të se njërë. Nga Kuçova, Kuçova, po. A ti kam gjindë. Do më thonë afer e afer. E kapë edhe pak Shqipëria mesë. Me pak përpjek i afroesh. Sa kam qenë Kuçova dhe kam këndu do më thonë të dyja rrymat edhe juk. Po, po, i digjojmë. Po, po, i digjojmë. Vetëm më për gjithë ata që po na ndjekin. Jemi duke ndryshuar se e bër mami jami. Apo jo, Amar, kështu që në një farë mënyrë e bër mami edhe me shumë të drejtë. Ke marrë edhe pak stil amerikan, po edhe pak stil amerikan. Stil amerikan, po jam fryr pak, domethënë se normal. Ti nuk je fryr, ti je bër e shëndetshme, domethënë qurë njerëz të shëndetshëm. Faleminderit për pozitivitetin. Megjithatë, në kuzhinë si ke marrë dhënje ta Marta? Faktikisht kur kam qenë beqare. Atë kur të mbat më Flori. Shkoj fillojmë fjalin gjithë atë më kur. Kur isha beqare po. Kur isha beqare, domethënë gjithmonë nuk kam gatuar sepse gjitha gjërat tash me rreth kot, nuk rreth dot. Gjitha gjërat më ka bër mami. Domethënë nga gatimi, nga themi ne kavajsit e veteronësit, e lamja e shplamja. Por do të jam jam Marta, ja ku kemi. Po të shohim Marta në klipet e tua të para, urdhëro. Aty kam qenë diku tek mosha 23 vjeç. Po, ta një 25, të dalën të laj. Falemderit, Lori. Dijon, kjo është e klipi që vjen i bje dere saj që thot ditë për jashtë se kësë këtë në Qirana, po jo është kam tjetë. Kjo është për kjo. Edhe, e disë e kam marrë atë, e kam marrë nga rruga, se në odote një personaj. Një që i madhë i fuqishë. I madhë, a i shkreti ishte taksis, i thashën, qo, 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 qo nga taksis. Që ka po vakithaj? Po, se ta do, i thashën, jam këngëtare Marta, se sa pata... Sa e kështë dalë në trek, po? E thashë, hajë se do bëjmë videoklipin. Ta po, jo dhe se kam ditën e punë, sa se ta paguajun, i thashën, vetëm hajdi, i thashën, se mduar. Ta i qyqa për qa po merë mu kjo, dhe se ta paguajun ditën e punë. Doli dhe në televizor. Po, doli në televizor, u bëdhe i famë shumë, edhe si duket punë ajo shtu, bëse. Vetë përkoj pra. Se mga falenderu, dhe më thonë, ditë diskutim. Po të pyesja me kuzhinën si i ke tani, aktualisht marrë, kur ishe beqare e morën vesh. Mami, të gjitha. Nga tema në temë, nuk gatuaja, por që kur jam martu, që kur kam shku vërsak në Amerikë. Burit a për detyrë, do të gatuaj se zbën? Kam bledhë rrugë sup, ma. Ja, burri është Amerikanë, dhe nuk është... Po, din të mbledhë dhe Amerikanë të rrugë sup. Nuk është Shqiptar, që aji nuk e ka problem, se ka problem se gatuj, se zgatuj, po është thjesht, dhe më thonë, e di si është ajo puna, kur e starton, diçka gjithmonë kërkon akoma më shumë. Po, normal se nuk të le ajo e brëndshme. Nuk të le, domethënë, plus që kam edhe një fëmijë 5 vjeç. Henry, apo jo? Cili quhet Henry. Henry, hej, Henry, faktikisht ka ikë në Amerikë, domethënë, me Shqipen, sepse sa pati fillu me folë. Tani di vetëm anglisht. Po, tani di vetëm anglisht edhe Shqip. Henry, jemi këtu me mamin, përshëndesim, apo nuk ishte anglisht kërë, okej? Ska gjë, anglisht është kërë, dhe anglisht është shqip me aksent anglisht. Bashorti është një njëtës fushë, është artista, apo merë në... Jo, Bashorti është inxinjer,
Skemi, skemi, edhe Amerikanë dhe ingjenjer, bravo. Po, ingjenjer teknik. Në Virginia, apo jo? Në Virginia Beach. E thekson të të përqen? E theksoj, sepse gjithmonë në anglisht një fjalë dhe vëthën duhet të shqiptohet mirë, sepse për shumë Virginia Beach, e s'mund të thejmë do të fjallën tjetër që është... Ja, po, se në shkonë në të gjëve tjetër. Dhe gjithmonë e shqiptoj të beach. Neve shqiptarve, si do që të thua është i beach dhe në duke, prapë. Me gjitha të, dalim pak të ushqimi të këpjesa e Amerikës, si u përshtatet tje me ushqimi, se ta i kam pak të dhe në recetet? Ushqimi jonë disa nga ushqime tona i përshtatet, për shumbull, kjo që do të gatua ju nësot i përshtatet më smiri, se ato i kanë qef, dhe më thënë brumrat, kanë qef barbecue. Se ta njështë edhe bëjnë atë Thanksgiving në këto Amerikanët, bëjnë atë gjelin, po... Në datë 22 nëntorë është Thanksgiving. Që unë gjithmonë gatuja atë pulën e madhe. E gatua vetë? Me përshesh. Por që sot nuk do gatuja atë. Me përshesh shqiptare. E bën me miell mitë apo me miell kulaçin? Me çfarë bën? Jo, faktikisht nuk bëhet me miell. Ajo bëhet me bukë. Me bukë, do të thonë me bukë të thërmuar. Ke parasysh? Edhe me bëhet edhe me lëngun e pulës ose gjelin. Po, ne shqiptarët e shkëdhe bëjmë me kulaç, nga që nuk e preferojmë me bukë. Ne Tiranës, do të thonë edhe të ka vajes bashkë. Me që mami është Tiranë se purë dhe babi është Kavaja, se pra ne thimë gjithmonë Tirana Kavaja, e bëjmë dhe me thënë këshu, zim lëngun e pulës dhe gjithë. Ne i themi qervish asajt lëngut, me qervishin e pulës. Po, ashtu e bëjmë dhe me thënë. Super. Iri, i themi pastiche, se nërko do të kemi kohë për të folur. Se më duket, mbetëm pa ngrën pastiche, sot. Po, se duhet apusim dhe në furë, sot. Edhe duhet bëjmë dhe një gjithë. Us kam zgjedhë ditë shka për shumë më të rëndë, sepse edhe ndoshta minutajë është i shkurtër, për të gatuar, se do thënë, wa, pastiche gatuit i kjo. Jo, me le, nuk të paragjikon njëri. Ne i dim shumë që ditë bësh edhe kështu hamburger, edhe hot dog. Edhe me sos kuqë, edhe patate. Jo, hamburger, junky food, never. Sot do gatuj një pastiche. Atëherë, do më thonë, unë kam bërë një mix. Ka pastiche që bëhet me qumësh, me vez, me djath të grirë të bardhë, edhe me gjallë, me këto ingredientët e tjerë. Ti do t'i shtosh? Unë e kam shtu edhe mishin e grirë. Bravo. Ndërko që me mish grirë, do më thonë, disa e bëjnë vetëm me mish grirë, me qepë, edhe me qumësh, me vez, djathin nuk e fusin, dhe më thëmë. Po atë beshamelin dhe e bësh vetë pastiches, beshamelin të emine nuk e disi dhe mërë. Nuk e përdor fare beshamelin, zëse beshameli dish diçka, dhe më thëmë, vetëm mjelin ka pak si shtes, dhe më thëmë, se nëse është qumështi, disa e bërë me beshamel, unë e bërë pa beshamel, e bërë më tradicionale. Pra një pastiche si pas amardës, pastiche amardës në këto rrasë. Duhet të teksu që këto makarona... I ke sjell nga Amerika këto, se s'kam parë në njështë. Ja, ja, këtu janë marë. Kam sjell 10 kile makarona. Ja, ja. Atere... Ne do t'japim turshi dhe vajolire kur t'i kështë në njështë. Ta, tipike shqiptare. Të dyja, dhe më thonë që mund përqen shumë, po... Faktikisht vajnë u lirit e përdor vetëm për gatime, se është i shëndetëso. Shume. Ndërko? Fillojnë? Ndërko? Me këto makaronat të të bëjmë pastiche, pra jo me spagetit ndoshta që jemi mësuar zakonisht, por me këto makaronat janë në një formë ndryshe. Në një formë janë si fettuccine, janë afërsisht edhe i pres të shkurtra. A, i pres? Se i kam parë disa, dhe më thonë që i bëjnë me makaronat gjata, po unë them që me të shkurtra, është më mirë. Po, anë ashtronë më shumë kate. Jo, nuk është puna kate. Ose të lidhet më mirë. E hanë më kolaj. Kate shrohen nga lazanja. Kjo është diçka tjetër. Jo, kate thashën kështu si lartësi, po me erë dhe fjalla kate. Shikon, dhe gjo, është bo profesionista. Në shtore kate, ti the lazanja, direj. Dëmëtën, kjo kate jeshtë mix, dëmëtën, mix gjërash. Ok, fillojnë, pra, fillojnë, Marta. Edhe kur bërën mix gjërash, gjithmonë gjërat e vogla janë më bërën më të shishma. Ti fusim pa krip ujt, se kam harruar. E do kështu krip e Himalaja është apo krip të thjesht? Të lutem, si ta keni. Oke. Ja, oke, bravo, Flori. Urdhëra. Piper do jo, se Flori e kamerat, piper. Jo, jo, piper nuk mund të ujt, sepse kur ka djatë të bardë, dhe më thonë, në qumësh, nuk shko me piperin. Oke, pra do t'i presim, makarona. I presim të vogla, edhe i fusim. Emon e Henry, qëfar mami paske, këntare po, të bukur po, Henry, shefet mirë po. Falim deri për komplimentit.
Henry gjithmonë i pëlqen gjellët e mamit, edhe besoj se ky është suksesi çdo nëne që fëmijët ia pëlqejnë ushqimin. Patjetër. Po se po të mos ishte për Henry do gatuaj e fare moja Marda. Apo jo. Normal. Në fakt Marda ti bën një jetë gati gati si në Shqipëri, pra nuk ose ishte vendosur në Amerikë dhe e bën një zonjë shtëpie full time. Pra ti të duhet lëvizë shumë nëpër Amerikë, vjen shpesh në Europë, në Shqipëri. Kjo ka qenë edhe problemi që unë nuk kam mësu me gatu për para. Dhe më se ishe rrugëve? Po, kam qenë gjdo javë, ultime, vetëm avione. Bashkë ty të më thuaj pak, është përshtatur leta, për ka patur pak të vështirë këtë mënyrë jetese të grua së ti? Bashkë ti si thot bashkë? Po. So, kjo është puna jote, thot, dhe më thënë, se ndoshta me shqiptarët e kam pas ndoshta pak problem për punë. Kurse bashkë thot që vetëm nisëm punë, thot, ishala zotit të runga çdo gjë e keqe, thot, edhe good luck. Pra ndaj janë të mirë këta burat Amerikanë, o, Flori. Mos ta të regon që gjëre që janë pa i zotit, se të në lënë burat që duar të kërkën gjithë Amerikanë. As një herë, për shumë nuk bëhë gjeloz, ose të më thot për shumë, dhe, kë, se ka rastis për shumë nga këto burat e tjerë, jo po kush të pruri, jo po kush të qoj, jo po kush të shkyshi me në telefon. Kur thot good luck, good luck. E kupton ti domethënë? E kam mbyllur të ka pak. Një burr nga ato kështu, domethënë paketë ofertë me gjitha të mira. Inxhinier është një marrëdhënie të ngrihet mbi çështjen e besimit. Nëse keni besim të njëri tjetrit, çdo gjë shkon mirë dhe me sa duket bashkëshorti jote e paska krijuar këtë pjesë. Po. Se tani u bëm 2 vite që ne jemi të martuar me letra, po un them gjithmonë bashkëtesë. Po mirë është në fund fundit sepse bashkëtesë është. Bashkëtes. Sepse njerëzit në një farë periudhë të jetës mund të bëhet mirë, mbas sa kohësh u del që nuk shkojnë më me njëri tjetrin. Letrat nuk janë gjithçka, por në rastin e Amerikës letrat janë, me thënë të drejtë. Letrat se nuk mund të qëndrosh dot. Prandaj po them. Megjithatë, duket që je qetë, e lumtur, nuk ke këto strese, domethënë sa zhvillosh karrierën me vështirësi. Po prandaj zgjolla burrin amerikan, ë? Të më falin se kam kënduar edhe çunat e Tiranës, kam respekt për gjithë çunat e Tiranës. Ama çunat e Amerikës? Ja nona. Por herën tjetër do bëj do marr çunin nga Virginia Beach, nuk shko. Nuk shko, as nuk bën asërim. Beach me çfarë bën rim në Shqip? Amarda, ke menduar në ndonjë moment për shembull të ndryshosh, të bësh kthes komplet për shumë dhe të këndosh këngë amerikane në anglisht. Si të synojnë përgjithsisht artistët shqiptare? Ja, me shqiptare. Shqiptare Bleonën për shumë, shkoj ke Bleonën nga ti dhe ka kënduar në anglisht, thot që ka miliona ndjekës. Funksionon me shqiptare dhe ti? Në qofë se këndojnë anglisht, a funksionon muzika që bën ti? Dhe gjo, tregu ati është pak i vështirë. Nëse unë këtu kam arritur diçka, atje ndoshta shumë e vështirë duhet gjesh, dhe më thënë, dhe tjetë menageri shumë i fort, pra ndaj nuk e vekte. Po, këtë të drejtë, sa që përshpetoja pak. Opa. Duhet marri gjejzia në dorë me pak fjallë. Normal. Por që unë me thënë drejtë nuk e kam ato kushte, sepse nuk është se jam një pasanike e madhe, duhet derdhë shumë lek për ta bërë atë gjë. Edhe asë burë jotë inxinjer nuk i ka këto, kështu që... A i ka, po e di si janë Amerikanët? Shë do njëri për vete. Ti logarin të nda umtime, nda këto punë. Do më thënë, që nga, e pas ka një bisht edhe këtë punë. E ka një bisht, po të pak të një e qetë nga ana psikologjike, e qetë dhe më thënë. Dhe Marda fiton mi aftu e shumë vetë, kështu që në këtë rast nuk e ndjenë. Unë ndje vetën mirë me shqiptarët, kështu që... Rëndësi ka që ti këndon për komunitetin shqiptarët, atë pëlqejnë? Unë kam qene për zgjellur faktikisht, është bërë një kompetition, dhe më thënë është një kompeticion, dhe më thënë, në Virginia Beach, edhe jam zgjellur si këngëtare më e mirë, aty. Bravo. Super. Që kam kënduar 2 këngë në anglisht, edhe është... Këngë populore? Ja. Jo, jo. Kështu, anglisht. Anglisht, ta? Po. Edhe aty, dhe më thonë, ato më kanë thonë që ti e perfect për jazz. Jazz music. Në fakt, ti me muzikë të letë e ke njësur, apo ja Marda? Po, e kam njësur. Flori Top Festin, ke marrë pjesë në festivalin Radio Televizion Shqiptar. Kam fituar 3. Pastaj, pse përfundove kështu të populore? Po, përfundova, sepse ndoshta... Kjo nuk quhet përfundim, mos e para gjykoni. Dëgjo, se ndoshta u shprehëm gabim. Kuptimin që tani është vendosur në këtë rrymë muzikore, nuk bën më muzikë të letë, fare. Ndoshta e bën edhe për pjesën e komercit, sepse ndoshta te muzika e lehtë ka shumë këngëtar, tek pjesa popullore nuk është se përfaqësojnë shumë. Ndoshta ka më shumë fitime, se mund tjetë edhe kjo, jo çdo artist bën muzikë për shpirtin, bën edhe për komerc. Për xhepin. Unë mendoj kështu, unë muzikën e lehtë e bëj për qef, do të thënë për qef si, shkoj me një klub, me një karaoke, edhe... Këndon, na i sa knajsh vetë. Këndon, na i sa po, sa të knajsh vetën time, por që për biznes, nëse keni parë, edhe këngëtarët e muzikës lehtë janë kthyer në popullore tani. Pse këtë?
sepse dasma diku ditër. Bravo, bravo. Kështu që unë kam bërë gjë më zgjuar, domethënë nuk kam startu me muzikë lehtë dhe të futem në muzikën popullore, por kam startu direkt me muzikë popullore. Bukur shumë. Ndërko makarona në nëzirë, pa përse se pa. Ti shojim, që të ecim dhe në pasticën. Mirë, me mbushjen e do fillojmë, apo duhet të zihim pa tjetër makarona që të bëjmë mbushjen? Fakt i kishi pas kam hukë pak, pak. Pak, pak, s'ka problem, mjafton të bëjmë... Këto makarona nuk i kisha, dhe më thonë, përdor dhe një herë. Si më përdor masën. Diçka tjetër në Amerikë, po gjithësi... Po mirë është, mjafton të ketë për një njëri. Gjithësi... Mirë jemi. Të vazhdojmë tani. Okej, vazhdojmë me mbushjen edhe ndërkohë. Tani, pasticha don qumësh, don vez, don djath të bardh, mish të grirë, edhe gjalpin. Normal krip, duhet. Po ajo sallada me kastravec, apo është që suplementare, dhe bëjmë si sallada shëqërus? Po ajo shkon sepse kjo ka shumë qumësh, ka shumë garkez, dhe më thonë, dhe sallada e shkon. Më përqeni ide. Sallada e shile e shkon më shumë. Më përqeni ide. Mirë, filloj me përgatitjen. Marim vezët. I ka dhe kolajti se dhe thonjë di pasë që super. Tani... I pasë ke përshu me diamant. Me diamant. Tani, unë nuk është si mbaj këto thonjë kërë jam shpi. Por para se të vija, i bëra, sepse kam disa gjëra për të përfëndu projekte. I duhet për gjërimet e vitit të ri. Kërë ka tuaj nuk i kam ka shëndaj, kështu që... Më falni, ju nga shpia, se nuk i mbaja marrë dhe të sigurojë që shumica kështu i mbaj, ma se vritë mëndi. Po me gjellët, si ke raportet, gatuajnë gjellët, se të gatuajnë në shqiptarët? Gjellët pa. A bëndi fasulje për shumë, gjellët me bamje? E di, Amerikanët ka një gjellët që janë, që është pak e ngjashme me fasulet, e cila quhet chili. Ua, plaqi, i themi. Fasule plaqi. Pa. Edhe kanë diçka të ngjashme, sepse kanë fasulet, më thënë që janë të ngjashme, por që ne i bëjmë tradicionali, bëjmë vetëm me qep, me spec, unë i fus një spec djekës, si që është. Pra i do pak pikante, gatimet. Po basho të ju, qëfar preferon më shumë nga duart e tua, Marda? Chili. Vërtet? Pa. A të e ki suksesin në të madhe? Pa. Tani, rafim të vezet, thejmë të gatimi këtu. I rafim vezet. I bëjmë të leth. I bëjmë të leth. Okej. Edhe tani, të marim... Qumështen. Qumështen për djatë një rama. Ose qumështen në skanë, si dëmës ato mix do bëhem, ko... Vetëm Flori me mdimu pak, se mës në fjën të ojnë. Jo, të lutëm ku të... Se aman se ku të t'i bështu. Një kjede Amerikan. Falinderit. Okej, dy kokë ravez, qumështin. Tani, unë i hedhë vetëm pak njëherë, se nëse të duhet... Nëse të shofë është dhe me masën, pa mund të shtojnë. Nëse të duhet, mund të shtojnë prapë. Edhe, e të razojmë. Qumështë... Ne i temi e përzim. E përzim, po, e drej. Se ka disa kur të shojnë televizor nga Tirona, se ka vaja, më falë. Se ke fola shotime? Po me... Po me... Pra një kojnë, në? Po... Se ke fola shotime... Se ke ndryshu gjurë, në? Gjë shkollë... Po me lale tironëse... Po pra, po se duket si kur je larguar nga qytetin në qovë se pastronë gjurë. Me gjitha të, ka akoma që e përdorin... Shumë pak kanë gjelu, përfëm vërtet edhe në tjera. Atër, unë nuk e di nëse ke ndonje enë të vogël, vetëm me shkrirë pak gjallë. A, duhet a shkrim? Po, pa tjetër. Po. Ndezëmi njërë. A Marda, po vim festat, si e me aktivitetet përveç gjërimeve që do të realizosh në Shqipëri? Për Krishtlindje, për vitëri, për festat nëntorit, ku do t'jesh? Unë do t'jem në për festën e madhë vitit rinë, ndërimin e viteve, do jem në Detroit. Në Amerikë, pra? Bashkë me kolegun tim, Rati. Edhe Rati? Po, edhe Rati. Jore, bravo, edhe i ka këngë shumë bukra. Po, edhe i. Edhe është këmëtar shumë i mirë, edhe i. Bashkëpunojmë shumë me Ratin. Edhe për festat e dëntorit, të besoj ju këngëtarët, jeni? Festat e dëntorit, unë do t'jem në Arizona, gjithashtu dhe më thënë do jem në Nashville. Nashville ka pak shqiptarë, po, ato kam preferu që t'a bëjnë një mbrëmje me muzikë live. Po, dhe për festat e dëntorit, ma më duke s'kur në Amerikë, këta që mërenë me spektakle, organizojmë festa madhështore, janë shumë patriotë. Bëjnë më patriotë, ju shqiptarët, bëjnë më patriotë më shkanë jetoni? Tani, me të thënë të drejten, se unë gjithmonë e kam pak të që jam shumë e drejtë për drejtë. Po, jo shumë një gënë. Tani, sikur ka humë pak ajo interesi. Jo, patriotizmi është akoma, po interesi dhe më thënë i koncerteve, se nga që organizohen shumë koncerte, edhe sikur njerëzit dhe më thënë
kanë filluar edhe atje që të lodhen pak. Pra nuk kam aq shumë pjesëmarrje sa ka pasur dikur. Na, ja. Sepse ta themon, çfarë ka ndodhur? Ndoshta tani kanë mundësinë të shkojnë të gjithë në Amerikë dhe të bëjnë koncerte. Më para ndoshta jo të gjithë këngëtarët shkonin. Po, duhet më heshë. Po, patjetër. Makaronat, po. Dhe si duket e kanë mësuar rrugën tashmë, menaxherët janë bërë shumë më të fuqishëm dhe për gati një javë organizojnë një koncert që ti as nuk e merr vesh kush e bëri. Cili është vendi më i veçantë ku ke bërë koncert? Ke qenë më duket në Australi, mos gaboj? Kam qenë në Australi, 3 vite kam qenë në Australi. Atje nuk ka shansin shumë këngëtar aktualisht apo ato këndon. Atje janë pak më të ne i themi më të thekur për muzikë, domethënë më të. Ti po i paske bretur botën më. Nuk ndjehem shumë për televizion. Të bëhemi këngëtarë, jo ti. Nuk ndjehem në për televizion, unë jam shumë nga pa z. Bravo, dhe mirë bën. Do të thon punoj çdo javë, po jam pa z. Mirë bën, mirë bën. Nuk them të shkoj këtu vetëm bëj vetëm vepra ke. Veprat, normal. Që e grim edhe këtë djathin këtu. Po po, që mos ta harrojmë pastiçën. Unë në Amerikë bëj fatikisht është djathi i gatshëm i grirë. Kështu që nuk. Por që prapë që nuk. Andaj këtu janë moja marrë, yes. Gjysmat janë të gatshme, vetëm merri edhe hidhi aty ku duhet. Po, edhe ushqimet janë gjysmë të gatshme që mua s'më pëlqen fare, më thën drejtën. Është vërtet që nuk kanë atë shijen si këtu ta. Edhe gjithë amerikanët është përtar keq me thën drejtën, prandaj gjysma e Amerikës janë obez sepse nuk gatuajnë vetë. Çdo gjë i kanë jo healthy, jo normal. Shumë gabim, shumë gabim. A Marta do të ndihmoj me këtë sallatë me qenë se minuta të ikin? Okej, okej. Kështu që po vazhdojmë. Gjalpin e ke të shkrij vetëm kujdes mos digjet, ta vendosim këtu në brëndsi? Të duhet? Okej. Vendose në brëndsi Flor. Po, në brëndsi unë e them me gjuhë televizive. Ta hedh brenda, nuk e them dot se duket keq. I zgjuar. 2 kokrëvet, qumësht. Më duhet një më duhet një lugdruri. Tigan. Ha, tigan, okay. Ja, që ta skuqim pak mishin e grirë. Pse do ta skuqim mishin, a? Nuk e pa. Nuk mund të jetet mishi kështu se duhet një skuqje e lehtë që mishi të rikokën. Direkt, vetëm se nale kështu thatë, ishim prehur për të kënduar, për të kërsyer, u morëm shumë në Amerikën. Kishte shumë gjëra për na treguar, Flore, prandaj. Deri tek të sa bëjmë pastiçën, ti merru me pjesën artistike. E filloi sot Amanda. Atëherë, ku do të vazhdojmë? Vazhdojmë atje ku e lam, tek kjo, çunat e Tiranës. Me me ju feju, asnjë çunës boka për mua, në mahan si gjeta dot, ka Tirana çuna plot. Në mahan si gjeta dot, ka Tirana çuna plot. Do mërë qunin e nga servi jam, këta birë që është ashni jam, das më noja vosh është një jam, vlona hengu e gjurulli jam. Do mërë qunin e nga qohëm liku, dërë e molle, dërë fjesniku, dërë gjishokët në arshiku, i bondere të mikë pas miku. Hej, mere një mojë se na plase, janë la pritë mërë qunë, uno, se jo me nase. Tu fillo të ashe. Qiftetel. E njohë një tunë, si një në javuna, se Tirana zvu për quna, do bejbej për e kohë të nonës, s'ka si quna të Tiranës. Njohë një tunë, si një në javuna, se Tirana zvu për quna. E, fantastike këngë. Do bëjbej për kokë të nonës, s'ka si qunat e Tironës. Fantastike, të lumë të goja. Ja, kështu, kështu i martu. Ja, kështu bëhet spektakli Yulli Baga me këngë, jo është ozina këndove ti. Yulli, ne kemi shumë shok. Ja, dhe ne kemi shumë shok. E kemi patur të nënë, ne kemi njësër me Yullin këtë javë. Po kështu martonë. Kështu i marton njerëzit, a Marta, apo jo? Po, Stella, po, po, ti më ke martuar dhe mua, kështu i shërë, po, po. O, seriosisht, ti e martuar? Kam besori dhe Amartus, po, po, ja martuar, Flori? Jo, jo, e kështu pjallë me besori dhe Amartus. A, qita unë sekretin, pa? Jo, jo, ti është kështë rëndë në njerë më vetë, kështu i shërë. Më darin pa dashë. Që nge lezeq, me të jasë në pime.
Dali, po ky është sekreti. Se jesh happy pa alkool. Dhe është e palodhur Amarda, domethënë edhe pse femrat zakonisht këndojnë 2-3 këngë dhe lirojnë radhën, pa Amarda aty në mes të pisës ke një energji të papar Amarda. Faleminderit po. Çfarë bën para dasmës? Disa njerëz thoshin, "Ua, kjo më duket se konsumon." Ë, se është nami për ju këngëtarët, jo. Jo. Po shaka. Ke ndonjë kokër magjike? Që pi apo jo? Se kam bërë një film unë, është me këtë, do ta kesh parë ti me De Niro-n. Është Limitless, quhet, është njerëz që pinë kokër magjike dhe bëhet shumë i zgjuar. Nga ajo që pije edhe tjerë pasherë për energji? Po, për humorin, po shumë e shtrenjtë. Po. A ka një kullojse këtu? Po, kemi. Ujaku e kemi kullojsen. Opa, më një. Ofëri të lutem, më hapësh pak ndaj një ulliri? Patjetër. Të ndihmoj unë ti mos prekas dhe me dorëti e ftuar sot. Oh, faleminderit Flori. Ti vetëm ta kisha këtë prioritet me burrin. E, po tash i ke zgjedhur ta marrësh amerikan. Ai ka rënë rehat sepse thot Amarda gatun thot, lan, shplan, pastron, pastron. Është i lumtur me ai. Që nuk e gjen besoj te gratë amerikane, apo ti në Virginia ka kështu grash të nuk ka disa, se s'mund ti përgjigjsojmë, po. Apo e ka namin kot këto t'jashme, se thonjë këto t'jashme nuk bëjmë punë shtëpije. Shumica nuk janë dhe më thënë shumë shtëpijake. Marta t'jodha pak krip mishit, është ok? Flori e qemi, jep dhe mua pak krip, se nuk arritë të dërja gjë. Vetëm se duhet t'peksojmë diçka që nuk duhet t'i hedhim shumë krip mishit, sepse ka djathi. Po ke drejt. Nëse... Në është për vesë që kur s'pujim i gjë dhe hedhim atë kripën pa tjetë. I fusim edhe djathin. Ja fusim në brëndësi. Në brëndësi. Ja dhe salata u marinua. Se tironas, bukur çuna, kjo më kënga më ngeli më sot, se i thash dhe këngë, edhe nuk do më ikë deri ndaj. Është këngë që ka ngelë dhe asë njëherë nuk i ikën në vlera. Është kjo një nga këngët, po themi, më të sukseshme, Amarda? Po, mund të themi që po. Po tjetër, këngë një tjetër këngë. Nuk ka shumë... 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 Dhe gjo, nuk ka shumë klikime, sepse gjithmonë njerëzit... Shojnë klikime do thuashte. Por klikimet njerëz... Janë falco. Po patë këshu, miliarda klikime i kanë blerë. Se është e vërtet që blien, në? Blien. Sepse kemi dëgjuar herë pasere për këtë këngëtarë. E di pse di që se blien, sepse kam përvu një herë vetë. I bleve një herë vetë. Po normal, ta kuptosht si funksionon duhet ta pesha dhe vetë. Këshu që blien. E sa lek i bleve? Këshu që mos i besoni shumë klikimeve, jo për 15 milion, 30 milion, 100 milion. Si mund të blien klikimet? Si mi kurios, në shonë një kërësitet. A ka 100 milion shqiptar? Jo, kurse si. A ka 100 milion vetë që mund të dëgjojnë atë këngën duke e shtypur 100 milion herë, jo? Po të rësit në dohë. Që që, por njëri ju dhe të bëjë një matematikë dhe më dhe nuk, por ne nisemi, u, 100 milion klikime. Po se ble, ka kompani që meren me këtë punë që ti e parate dhe ata të sigurojnë klikimet? Po. Shumë dohë, pra. Biznes, më vetë, ofërë, edhe kjo po. Ja, kuptava. Besoj se e bënd gjithë bota. Pra, duke blerë klikimet edhe unë mund të bëjmë këngëtar që e kam zërin si gomarë. Nuk e vonë, nuk e vonë, nuk e vonë. Bleta klikime dhe jasha. Nuk e vonë fare, sepse si puna jote ka shumë. Po, nuk i përmendot e emra, po ka. Po, ja, s'ka gjë. Që zdi të këndojnë. E kuptojnë vetë ato. Kështu që ka. Keni të falja nga Amarda. Êshtë realista, Amarda, tha, unë i them gjërat si qa. Unë i them gjërat roq. Kështu që... Se për para edhe ruhesha, kupta? Po, tani... Jo se kam mik në Amerike dhe i them këto mendime tani, po është puna se sa më shumë ti ruash kolegët dhe artistët, ashtë më shumë të punojmë pas krave. Dhe kështu ke shumë të drejtë, kështu që kokës kështë e meritan. Është një biznes që ka shumë pra pas kena. Në fakt, si në çdo vend tjetër pune, thjesht ne nga që jetojmë në këtë botën, le themi të spektaklit, jemi të prekur direkt nga bryllat që mund t'jepen herë pasere, me gjitha të Amarda është një këngëtare që ka të reguar me kohë që ditë këndoj, ka zë shumë të mire, të reguar edhe këtu live në studio. Këngëtaret live, dhe më thonë se dhe tjenë, unë këtë nuk e kuptoj, dhe më thënë, shkon në koncert dikush për shumë, një nga këngëtarët, këndon me playback dhe është me e mira, wuuu! Bravo, të spritë dhe një sekundë, po unë që në live. A kushe ditë qëfar performantë se bëndaj, o prendaj. Live-in e ngatroj me talavane dhe këtë dua ta theksoj pak edhe tja sjarë publikut, që live-i nuk është vetëm talava. Life-i është live, do më thonë këngëtarja performon live. Po, do më thonë me zërin e sajtë në atë moment, jo me këngë të regjistruar. E kuptova, Amarda, e kuptova. Ti ndihesh në njëre paraqyguar për të pjesën, se thonë, ama se kjo është bën të lava. Po, ndihem sepse duke kënduar të gjitha rrymat muzikore, sepse unë, do më thonë, këndoj nga... Tani do në këndosh të një këngë që të avërdetojmë atë që ti s'këndon vetëm këngë popullore. Mundesh? Do bëjmë Hardin Pashën. Ua, hajnjërë, Amarda. Hej, Hardin Pashën.
Ibra së valo ku janë këto malet e dibërës. Fusho gjori Ica së bajno Ku vendo Mornat fusho gjori Bravo, të lumë të goja Po të gjoj, e ti qa do të flori Do të ndo një kënga anglisht Nga jugu? Jo, jo shqiptare, ndo një kënga anglisht Jo, shka ma kërë një shpirtin, kjo ishe si për festa E do një anglisht, më duket Një qërën, ose një Eminem Eminem isa, bëndo dhe se Eminem Am në një Whitney Houston, ha, ndo një gjë Në variant tjetër, ta shumë variant Share my life Take me for what I am wow. Cause I never change All my colors for you Bravo, të lumë të goja jo, me... Take my life Tell me for what I am Cause I never change All my color for you Së është dhe muzika mrapa Tani se mbaj më në të mamë Jo, jo, shumë mirë, mi afton Që okay. që nge një këngtare e vërtet Gjazdi ashtu si që kanë thënë atje në Virginia Beach Të sillim okay. tavën se Në ambeti pasticja Ok, tani Të ndimoj Që ka pak e rënë, po Po tasë qelqe Kemi okay. florin për këto Tani e shtrejmë pak pasticën këshu I mbaj flori pisha të rënda Edhe i hedhim pak Qumësht. Qumësht, okej. Emër Henry, qëfar mami paske? Po bashkëshorti si quhet Amarda? Matthew. Matthew, a, i këtë një Matthew. Babi mi thot, Meto. A, Meto, ku ke qenë me lede? Meto. Sa qumësht. Dhe besoj, ja, i këthen kokën, kur i thot Meto. Po, po, e kam su, e kam su, ja. Sa, sa, me pikatore. Jo, nga që bëjmë jetë shëdeshme në shqiptarë, duke rëndojmë shumë e ndyrë. Ah, more, Matthew sa me fatje. Kjo pastiqa e pin, dhe më thonë qumështin. A, po, sepse do të kalojë në furë edhe kështë që. Oke, kash, është ta mamë. Super, super, vetëm për të afutur në furë, të lumë shinduar, të marrë da kemi përfunduar në ko. E ke qarë. E kemi përfunduar në ko të lumë shinduar, e ne dhe shumë shumë të pastiqa. Unë kam pak si me pastru pak të venin këtu. E pastru, e pastrojmë pasi... Apo mbrapa. Mbrapa, pasi të mbarojmë, sepse... Dhe se këto i bënë burat në Shqipëri. Burat në Shqipëri. Ka ndryshu Shqipëria shumë, si është I vjen shumë mirë që je shembull për meshkuj. Ua, falem dhe shumë. Bravo, ska si qunat e Shqipëris. Bravo, bravo që, sepse duhet t'jesh shembull për gjithë meshkut e tjerë, kuptan? Po, duhet i sensibilizojmë edhe këta. Jo, jo, bëj edhe në shpirt, pa ta që më njojnë. Amarda, falim derit shumë, u knaqëm. Falim derit edhe ti Stella, falim derit Flori. Edhe uroj një aftë bukur për ty, në Shqipëri. Edhe unë juroj, dhe më thënë, shumë suksese. Se tani e ka marrë vesh, dhe më thonë që ky emision ka filluar, sa muaj ka? Apo ka qënë? Ka 3 vjetë, po sezoni 3-4 muaj që ka filluar. Kështu që ne të falenderojmë shumë që ishe me në. Falenderit edhe juve, faktikisht unë kam qenë... Ti jena me rikëmë i motër. Edhe nuk i të para i ndjekë, por që është diçka për të ndjekur me, sepse mund të mësoni gjdo gjë, mund të mësoni nga jetë private. Kjo është rëndësishme, shpresoj edhe ju mishte ndjerë mirë, në shkëmë njerë në publicitet. Papshë.